Të nderuar miq, të dashur vëllezër dhe motra më krishtin, ja ku takuam së bashku në takimin tonë të përditshëm mesazhi ungjillit të ditës. Jemi në datën 14 të këtij muaji dhe kisha në ortodokse na afron lexojmë nga ungjilli sipas Mateut kapitulli 12 vargu 15 deri në vargu 21. Do përqendrohemi vetëm në dy vargjet e para, vargun 15 dhe 16 ku na thuhet: "Dhe Jezusi si kuptoi ku andej dhe shkuan pas tij shumë turma dhe i shëroi ata të gjithë dhe i porositi ata rreth të mos e tregojnë atë." Po Isu i si kuptoj, i ku andej, qëfar kuptimi kanë këto fjallë? Bas Krishtit vinin shumë armisht të Krishtit, njerës të fes, po që ishin kundër vetë e birit të përëndis bërbir njerëju, dhe e përndishnë atë ashtu si uqerit delen, për ta gjedur atë në fjallë, për ta akuzuar dhe për ta dënuar si blasfemos. Krishti i ku andej, u shmangë kësaj përbadhje, se kështë e frikë, por Krishti kishe një tjetër agent, a i donte të zbatonte vullnetin e Atit për shpëtimin e popullit Izraelit dhe gjithë njerëzimit. Kështu që u shmang nga përballja me ta, por populli e ndiqte nga pas dhe turma e popullit shkonte tek Isui dhe ai pati dhëmshuri për ta dhe i shëroi nga të gjitha sëmundjet. Shërimi që bënte Krishti tek populli Izraelit tregonte se fjalët e tij ishin të vërteta. Sepse kush mund t'i bënte ato shërime dhe mrekulli veçse një i dërguar nga Perëndia, dhe aq më tepër ai që ishte vetë Perëndia njëri. Zoti Krisht në Ungjillin sipas Joanit na thot këto fjalë: "Më besoni se unë jam në Atin dhe Ati është në mua. Në mos më besoni për shkak të vetë veprave." Pra, thamë që veprat që bënte Krishti dëshmonin se ai ishte vetë biri i Atit, vetë Zoti i bërë njëri. A i shëron të gjithë. Ky është misioni që ka dhe kisha jonë katholike, apostolike, ortodokse për të shëruar të gjithë ata njerëz që vinë në kishë. Kisha është një spital të dashur më Krishtin dhe atje brenda kishës gjendet mjeku i mjekve, që është vetë Zoti ynë Isu Krisht, i cili jep terapinë dhe medikamentet në përmjet misterve të kishës. Dhe kjo kryhet nga klerikët e kishës sonë ortodokse. Dhe në kishë shërohen të gjitha sëmundjet, sëmundje shpirtërore, psikologjike, fizike, por çështja është besimi. Pra, kemi një sinergji në përmjet hirit të shërues që ka kisha nga Zoti ynë Jezu Krisht në përmjet Shpirti i Shenjtë, por edhe besimi që duhet ketë ai që afrohet për të marrë këtë shërim. Dhe vazhdojmë edhe flasim edhe për pjesën tjetër, për vargun 16, ku na thuhet edhe i porositi ata rreth të mos e tregojnë atë. Pse Krishti i porositi rreth të njerëzit që u shëruan? Sepse ai nuk deshte që të bëj një kryengritje. Do me thënë që juden mendoni se ai është Mesia, Mesia si pas konceptit judaik, pra një politikan, një ushtarak, që do të bëndi një kryengritje kundër pushtetit Romak. Këtë dëshironi juden. Por kjo nuk ishte plani i Perëndisë. Nuk ishte ardhur Zoti për të derdhur gjakun e Romakëve, por kishte ardhur që të shpëtonte popullin e tij dhe gjithë njerëzimin duke derdhur gjakun e tij në kryq. Por ndalojmë edhe këtu, shikoni që Zoti porositi ata që mos tregojnë për atë çfarë ai bëri. Këtë mesazh e ka marrë kisha e ortodokse. Kisha e ortodokse është një kishë e përulur. Ajo nuk trupenton dhe nuk gërthet për çfarë Zoti bën në kishë, në kuptimin jo se nuk e dëshmon, por klerikët që shërbejnë e dinë që nëse me uratat e tyre bën shërime, kjo nuk është vepra tyre, është vepra e Zotit. Dhe shumë të tjerë që janë thirrur në këtë shërbim që ka marrë nga Zoti dhuratën e shërimit, gjithmonë e kryenin dhe kryen këtë shërbim me përurësi, pa kërkuar lavdin e njerëzve, sepse gjithçka është e Perëndisë. Prandaj të dashur më Krishtin, në qovë se do të shikoni një njeri që thotë unë jam njeri Perëndisë dhe kam dhuratën e shërimit, e para duhet dinin qëfar lidhje ka i me Zotin Jezu Krisht me kishën ortodokse. Vetëm në qovë se a i është i pakëzuar në mërtatit, birë dhe shpirti shenjë, e beson Zotin Krisht Zot dhe shpëtimtar dhe është pjesë e kishës ortodokse, ai mund ta ketë të dhuratë shërimi. Dhe tjetër, nëse ai ka një shpirt për urë, pra ai e kryen të shërbes pa kërkuar lavdin e njerëzve, por që njerëzit të heshtin për atë çfarë ai bën. Vetëm aktere po
mund kemi vërtet një hir që është dhënë këtij njeriu për të shëruar dhe për mrekullinë në emër të Krishtit. Rast të tjera kemi një mashtrim. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin ton për sot, për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.